Ndodhi për ashtu e banale, kullotash ku fish, këtu kostrash. Jo me lopët, jo për këto. Ka patur konflikte të mëparshme me Po të prindërit? vazhdueshme për këto gjëra. Ka që njëri i tillë ai personi që bëri këtë gjë. Me të gjithë të bën. Këtu në fshat edhe me fshatrat rrotë.